Ende pa kaluar mirë 2 javë nga grabitja dhe terrori që i bën një familje në Kalm të Lezhës, maskat kanë grabitur sërish një familje në Lezhë. Kësa here prej tyre ka rënë një familje në fshatin Lal Miri të komunës Kolç. Ka qenë ora 4:00 mëngjesit të së mërkurës, kur tre persona të maskuar por të paarmatosur kanë hyrë në një vilë dykatëshe në pronësitë Gjin Thomas, 47 vjeç, duke terrorizuar katër anëtarët e kësaj familje. Agresorët kanë arritur që të kapërcejnë sipër murit rrethues për të hyrë në oborrin e shtëpisë nëpërmjet një shkalle dhe më pas nga dritarja janë futur brenda në banes duke kontrolluar në dhomat e shtëpisë. Në atë moment pjesëtarët e familjes kanë qenë në gjumë kur kryefamiliari ka dëgjuar zhurmat dhe ka parë tre personat në banesën e tij. Nën terrorin e ushtruar, ata i kanë kërkuar atij që t'u tregonte se ku i kishte paratë dhe sendet e tjera me vlerë. Ky fundit ka tentuar që të bëjë rezistencë, por ka qenë pamundur, pasi është përballur me frikën dhe agresivitetin e tyre. Ata kanë kontrolluar gjithçka që ka patur në banesë dhe kanë arritur të gjejnë dhe të marrin 2 milion lekë të vjetra. Pasi kanë kryer misionin e tyre, tre agresorët janë larguar në këmbë duke përfituar edhe nga errësira në fshat. Ka qenë kryefamiliari Gjin Toma i cili ka njoftuar policinë e Lezhës në lidhje me ngjarjen, por ndonse fshati është vetëm 1 kilometër larg komisariatit të policisë. Autorët janë larguar në këmbë dhe uniformat blu nuk kanë mundur që të identifikojnë apo t'i arrestojnë ata.